bllokodat e picave kufitore në Brnjaki, Arinje dhe Ospale e Mruni, Pika, Nikamoli, Zi. Mm-hmm. Ne do të rekomendonim qytetarët e Kosovë që mos lëvizin gjatë kësaj kohë që në rast se ndodhi diçka mos me ungu ju. E qartë, kanë paralajmëruar se do jenë nga 400 njerëz në secilin bllokat. Keni një informacion të tillë? Zotë Elshani? Duket ka të lashe me valjet, nuk ishte një mos përgjigje ndaj deklarimit, sepse ishte te i ti hapër si që pamë, po riprove edhe njëherë për të marrë të përgjigje, por me gjithatë morëm një bazë të përgjigje së Zotit Elshani. A për deri sa ta lidhëm Zotit Elshani, do doja dija më shumë në lidhje mbi praktikat e funksionimit në situatat të tjilë. Kronin ngjese më njerë. Zotit Elshani, duket se keni pak të lashe me valjet, mbase jeni në kryrit e detyrës, atër edhe njerë një pytje shtes, jam paralajmëruar 400 njerëz në secilin bllokat. Keni informacion të tillë për numrin e protestuesve? Jo, nuk kemi informacion për numrin e protestuesve. Për neve është pak me rëndësi, se sa njerëz janë, më nuk kom në mija, po janë pjesën serra, ne nuk është problem. Në rrasit duhet në pas me hyri në anën tonë, ne jemi të. Po, a vlen edhe për shtetarët sërbë që të mos lëvizin pas orës 18? Nuk po jem të gjemje. A vlen rekomandimi për mos lëvizje pas orës 18? A vlen për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës përfshirë edhe serbët? Nuk po edhe njëherë për shetet lutëm, se për njëherë së ndëgjë. E shoh që keni të lashe me valjet. Pas orës 18 keni thënë mos lëvizje qytetarët. A vlen kjo për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës përfshirë edhe serbët? Po, gjithë që është në regullë, se nuk për e një, po nuk parashojmë që do të kemë një problem për i veriut në atë onë. Ne di shumë se si veprohet në rrasë ka blokada, dhe në basët blokada së dhe dhe të veprojnë. E qartë. Por, Zotri Elshani, në këtë moment na interesant të dim edhe për trupat e këforit, nëse kemi forca shtes të vendosëra në atë pjesë të kufirit, edhe pytja tjetër është nëse tentohet që të dëmtohen pikat kufitare, kush do të dalë për para protestuazve, policia e Kosovës apo këforit? Ska nevoj me u bloku, ska nevoj kur që ska më ndohet njëna, e shke në regu ka me konë, në rrasë të ndojnë më orë këne në kofi, që të punë e kena me u siguru që nuk kalët pika kofitore, edhe i morri masat ashtu si duhet. Pra të gjitha masat janë të policisë të Kosovës, pa trupat e këforit. Ok, në regullë, kur ma mjë së kondë, për të njërë. Zotre Elshani, kërkoj ndjesë vetëm një pytje për fund, zduam kjo marim ko. Pra kushti tyre ishte që të tërhiqet policia Kosovës nga Veriu? Ndërko sot, Rojeveç i pash një deklarim të ti për Eni, thot fliste për dokumentacionin, se duhet Kosova t'ja pranoj dokumentacionin dhe anasiltas. Mendon që kanë ndryshuar kushti për tërhiqen e policis Kosovës nga Veriu? Nuk ka kur farën fije që farë kërkesa dhe ka, na jemi këtu me vendimet dhe me vendimet shtetit tonë, qeverisë tonë, e zbatojmë ligjin në Republikës Kosovës. Dhe nuk do të rriqen e asë njerë? Pak, në ti ka se qka kërkojnë ata në tonë. Dhe nuk do të rriqen e asë njerë? Policia Kosovës do tjetë vazhdimisht në Veri? Për vetë njerë, për njerë nuk ka plan të më smutë në të rejtë policia unë zikur të të nëmjetë në Veri. E qarë, falimderit. Punë të mbarë dhe jemi krenuar me punën që bënja tje. Është shumë e kuptueshme që policia ka me zbatu ligjet edhe kushtetutën e Kosovës deri në kufinin e fundit ku kufizohet me Serbinë. Por Vetoni tha se ata do të përballen direkt me policinë e Kosovës. Nëse tentojnë të futen në Kosovë dhe jo me trupat e këforit. Ata janë se përket kontrollës, kalimit edhe mbikëqyrjes viz kufitare është policia e Kosovës. Edhe na si reaguës, por jemi aty. Por këfori ka një rol më suprem në aspektin e mbrojtjet të sovranitet e tërsit teritoriale, mësimit një lirije për gjitha komunitetit që tojnë Kosovën. Policia është ka një sistem të reciprocitetin me forësat kriminale atyre, nëse që më nështëria djetë kërë shragëman. Po, dhe do të atësekim që herën e fundit që kanë qenë ekipit e klanet në Kosovë, është par numëri shtuar i mjetëve të rënda të policisë e Kosovës në Vushtre dhe në Mitrovicë. Është konkras dërsimit situatës edhe normal. Rritë mos dërsimit që është të vërësojnë. Plane operacional me... Instancat më të larta që është e sigurisë të Kosovës tani veprojnë edhe i qojnë ato kuadra. Ato e ku e parashojnë që mund me u bëllafaqu me një rezik të mund shumë të tjilë që fare po përmenë. Da po them, ato që ka të të rojevi që Lavrov, ato janë politika rusë-sërbe, asësi nuk dohet na mera prej atyre, na do të me ndërmarë gjitha masat nivelin më të lartë, edhe do të me pritë zhvillime,